çlirimi i zemrave është istighfari. Nuk ka ilaç më të mirë se sa istighfari. Pra thonte Ibn Qayyim se istighfari njeriun e nxjerr nga veprat e liga dhe e qet në veprat e mira. Pra çelësi i lumturisë vëllezër të ndershëm, a fjala astaghfirullah. Pra Abdullah ibn Omeri thot, ja numëroshim pejgamberit Allahut më shumë se 100 herë me një mexhlis që bante istighfar. Gjatë shumë kërkon të bante istighfar, derisa një ditë ndërhinën dhe i thanë, ja Rasulullah, mjaftë mo, do me thonë pusho, kam të kanoj duke boj ibadet note. Dhe i thanë, ja Rasulullah, ti Allahu ti ka falë të gjithë mëkatët, pse po brengosës ka të shumë, pse ka të namaz note, pse ka të shumë istighfar. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse është ashtu që Allahu mi ka falë të gjithë mëkatët, a nuk vlen të jemi njës ndaj Allahut azza wa jall për këtë mirë?